Në fakt, këto janë vite si ato vitet e Hazreti Jusufit a.s. Ato vitet e thatësinës që përmende në Kur'anin familart, ku kryefjala e njerëzimit është virusi, edhe rrëth virusit cilët gjdo e keqe. Po përmendoj se besimtari pa tjetër që është njeri i optimizmit edhe i shpresës, Allah subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an se besimtari nuk bie prej në batakun e pesimizmit. Besimtari për herë është i bindun se çdo gjë që ndodh me vullnetin e Zotit dhe se mi të gjitha besimtari është i prirur për të bërë më të mirën, për të ndërtuar jetën, për të zhvilluar jetën, për të përhapë të mirën, për të rrezatuar shpresë, për të kap fillin e të mirës dhe për ta përhapur atë me sa ka mundësi me çdo njeri. Shikoj dashun, nëse flasim për pesimizmin, edhe flasim për, dhe më thanë, të keqen e madhe, a ka ma të keqen se sa kiameti, pra që është ekuivalent i shkatërimit, pejgamberi a.s. thotë se nëse po bëhet kiameti, edhe ndoren e ndonjenit për ju shka një fidan, le të mbjellat e. Ne në fakt kemi shumë nevoj për me e lexu drejt këtë hadith, që është filozofi jetët e këne në islam. Ky hadith nuk ka të bajnë me kiametin, që shumë kush prej nesh e keq interpreton me kiametin atë që do të vi pa dyshim, edhe që do të prishet kjo botë, do të shkatërrohet, do të rikthehet çdo njeri prej nesh tek Zoti i gjithësisë, do të ketë një jetë të përtejme. Ky hadith nuk ka të bëjë thjesht me këtë. Ky hadith ka të bëjë me përditshmërinë tonë. Se çfarë kuptimi ka me e than pejgamberi alayhis salam para 15 shekujsh këtë fjalë, edhe ne më prit se kur do të vi kiameti ose kush do të ketë hise praktikimin e këti hadithi atëherë në fund të botës, jo, kjo hadith ka të bëjnë në përdiqëmërin tonë, që do të thotë se nëse në jetën tonë të përdiqme, në zyrën time, në punën time, gjithse cilin në atë fush ku Zotje ka vendos në jetë, po bëhet kiameti, pra po prishet, po hynë korupcioni, po hynë zilija, po hynë genjeshtra, po hynë manipulimi, po hynë zigzaket, po hynë hilet, po hynë mashtrimi, po hynë pabesia, e tjerë, pra po bëhet kiameti, dhe ndoren e ndonjenit për nesh ka një fidan, pra ka një rrezë shpresë, ka një mundësi për të ndryshuar këtë të keqe, ka një mundësi për t'i thanë stop të keqes dhe për të mos i dhanë mundësi për t'u përhap, le ta mbjellë atë, pra le ta shpëtoj zyrën e tij, punën e tij, institucionin e tij, qeverinë e tij, shtëpinë e tij, lagjen e tij, qytetin e tij, biznesin e ti, nga shkatërimi. Fa nga këte kontekst, pa tjetër që besimtari është përherë flamurtar i të mirës, edhe prej ti vjen e mira, mirë po duhet mi gjitha që t'jemi besimtar, dhe t'jemi në nivelin e duhur të besimit, në nivelin e duhur të leximit të thellë të ajeteve kuranore dhe haditheve të pejgamberit alayhi sallatu wasalam, për të mos rënë në batakun e kësaj që ne kemi ra në përditshmërinë e marrëdhënieve tona me fenë, me afetarizmin, me islamofobinë, me padijen, me realitetet të ndryshme me cilat përballemi, edhe shpesh përballemi nga pozita e dikujt që është larguar nga ai vend ku në vërtetë e don Zoti gjithësisë.